E kemi pasur për para syve, zbulojt i dashuri misterios i Efit. Efi është padyshim një nga banoret më të dashura në këtë Big Brother VIP dhe dalja saj e para koshme nxiti nervozizëm tek publiku. Ajo shpesh brënda shtëpis për shëndeste të dashuri në saj të cili nuk donte ta zbulonte duke thënë vetëm së është ekonomist dhe ajo e thëriste Viqi. U gjetë Viqi dhe e njohim të gjithë pasi është një ish i emisionit për puthen. Quhet Bruno dhe ai vetë e ka pohuar në një intervist për Opening Up. Jam në një marrëdhënie dhe jam shumë i lumtur. Janë fjalët e tij, i cili me kokë pohoi se bëhet fjalë për bukuroshën Efi.